Ke qardhje që, që Shqipëria edhe në vitin 2018 vion tjetë me varfra e Europës. Kjo edhe në fundit ka dal nga Eurostat dhe është publikuar në raportin bi nivelin e varfëris për vendet e bashkimit e Europian dhe shtetet e Balkanit për ndimor dhe Turqin. Ta ardurat mesatare të Shqiptarve në 2018 janë sa 31% e mesatare të bashkimit e Europian, me një përmirësim të let nga viti 2017, kur këtë reguas ishte 30%, se bashku me Bosnjen, po me 31% fatke cishtë kështë reguasi mjullet në Europë. Ta ardurat më të lartë në rajoni ka Malezi me 47% të mesatares e europiane, indjekur nga Serbia me 20%, Macedonia e Veriut me 38%, ndërsa për Turqin, kjo të reguës është 65%. Ndonë se shqiptarët kanë të ardhura në nivellet të njëta me boshnjakët, në të reguësin tjetër më të rëndësishëm, atë të konsumit individual që matë mirë e familjeve, Shqipëria rezulton me varë në Europë me 38% të mesatares të bashkimit e Europian. Kjo të regon që kostot e jetës në Shqipëri janë shumë të larta në raport me të ardhurat. Për Bosnjën, konsumimin individual për frymër sa 41% e mesatare së bashkimit e Europian në të njëti nivellës dhe Macedonia, milartë i është sërish në Malin e zi.